așa zău, să ștapa întâi la dat mi-mi leau sunt. Ane, hai să te leau oi. Ce știu eu të më thonë zia? Qërë e dhe unë i pas në bo që rau patë. Pa dhe që rau patë tu amë rëndësi se pantullat e me? Pa. Jo, ko. Valohi, kështu menu në pak ma herët. Djolli shumë zaift është. Pasha zëvë, të në dhe nëse kështu menu për djolli? A ke popo zaif, o? Zaif, popo. Bashke është diqysh se si në dy mene. A den, të isha... Diqysh se si i trullant, kërkasun për lidhët. Hajt, thash, lume shëqyr në karate. Hini në karate, pa më rrejnë të mija. Hajt, në shkollë, së rrejnë. Pa se te... Qështu edhe ti, shikon kërë jakon i vogël? Zuj, jam të bëllë serios. Edhe në bëllë serios jam. Apo më shetë që po kishe? Yes, ju. Serios jam ty be. Ishtë nuk e di që me bëllë ty be. Jam ka tukna për që djojnë, asë bëkë nuk pëhan. Ja, për bëkë për kjo i kenon në pula. Ja, pa, që ta është nam të nasë së të prejkë, sigur të dollë në këshi dhe i të nëzame i kush, e t'ja kusë. Kishë mja hongër bile atina shurëmejti krej. Atina kam qefë, sa i ko. Që atë i bile a coke, i thamë bravo, tu shi babi. Bile që kam qep në më thira dhe mu, pa shazë. Ho pulli. Shkuim, hojmë bashkë. Knoqë me vëllohi. Pa s'ko ka del, tu shi. S'ko ka del, qërja në unë në herë. Pa qërja dhe babën. Në unë atë që isholla shka një vjetë pulle të shërmejti. Hej, mu lutë, në unë, në ditë sëgudit. Me thonë, isholla, doli jam, del vjetë. Kjo është krem. Pa dhe ti thove që jas goti durën. Durën thove jas goti nëse shkën një hanë pullat. He. Hajde, fëll. Pa dhe pa. A kina i ditë që ka mujna me bo për djohën, bre? Aloj. Shumë i hop. Shumë i hop. Shumë i hop. Ishi shafmi të kunotës. Ja, pa. Ta vëtë ke i dëqë, po që të kuqe. Po që të kuqe. Ti pasha zëvëtë me bëmë jasë, në më posën për të kërë se të posë që ati në ndurë. Të dhe më sajshin. Se të mi jam tjerë, dyqyë që i kanë posë të rashë, të kënaqën. Që kërë të kafe, kapë, me që një ati e zhurë ma se të pejtulli i dhemë. Tuk shënë të nësë ki kërë kapëshën. Pa që më e kje që kjo asë nuk për mësën, asë në shkullë nuk për shkën. Pa tuk në kam e viru vetë kësia. Valoj, këtë të katu një këm po do fmi të e pi cigorën. Jo, ki cigorën të asuës. E ke po të shiko hundë, si pitbull. Ja, pi cigorën. Po thua, o veç a e shë se dur t'ja shkërtej. Ja, Allah, e s'ki qaj banë. Po që shmëre cigorën me pi i vëgëll është të halel. Qërë po t'kanë zëjtë ashtë në ty di shka. A ke po t'ja? Në qene, isha në gjithë të nejtë. Pë? Jo, në të nejnë qenef, po isha të nejtë edhe këshusha qenefin, zyqë ka modha më budalak, vesh me këshur qenefin qështu. Edhe, masha zutën, jam tutë, që që sa karo me full, jam tutë fort. Të nejtë qështu, të këshur qenefin, të këshur qenefin, kur pesheni si me dollë tym, pa koko. Koka kol qenefi. Ka nga dinë fund, ta është koko, shka na gjithë, u kal qenefi. E hajt, hajt, e hajt, hajt. Dil kje tëmë, u me njës të merë. E ha ma frumat, ta ko të ndirë, dang, dang, dang. Kësh dullë? Kërkushit. Dang, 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 se se qile halo. Kërkushit. E për herën e tretë, dang, dang, dang. Asë që thash kërkushit. E u thash e tje që i di tërë. Kap, pap, kur pëshet të ushi shkon. Pap, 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 cigore. O valohi, veç a e zohë unë e najdit. E a e ke poti? Po. E pëse se ke re? Po më patën hargjit cigore të mura ati në piva une. S'kështë sa me bomo. A lillje të e mësu valohi djollin për t'keq. Valohi për mësu e t'vet. Ju valohi ti e të e mësu. Mas pori, treguat edukota prindërure. Edukota familjore. Po, po. Po. A li hajt jepi. Po ti e ty, a përshë që ti s'pi e për duko djollit? Qa mi bonet, ashtë mu i mi a blet cigoret? Po, ma mi e mi a blet cigoret se me shku mi a vjetë na i kujna. Ju mërë ma mi le t'i vjetë se ty i beskam. Qe, qe, qe e erdhe, qe këshyre. Hajde tu shinonës!
Pe Bob? A pe një njërën. Tu shi nonës, atë ves nona di shka. Po, nonë shka? A jetu e pi cigoren? Una? Po. Jo, ma shva. Jo, mërë qëfar gjoni se pëndonin. E pse je zaif fukat shumë? Pse je zaif? Pjo shtrimët. Ja, ja, dhe dashnija i karon kry. Bob. Lezëm ka njo. Shka thalil. Po, të të lezëm ka njo. Ka një shka për dhe me dhejzë. A? Një zjarë, mërë një zjarë. O vitë shëtu e pi cigore në gullën ta shkurtaj. Një zjarë me dhejzë. Qërë që apë të thamë tash edhe one. Be, be për të bajnë. Se unë të këmdoj këm kaldu në nësë tonë e krejtë. Se unë s'moj më shetë të isojna. Se ti e di bebo me bo me rëgë këta aty të vetët në kollë. Kështë që i këm kaldu krejtë. Këm kaldu që të këmdoj të pi duhën. Pasha, zivët e qashtë të dhejës, ka me ta shti për masë. E kush ka mësu? Nonës, a i ka mësu? O, me gjolli në shurameti të të nejë. Po, gjolli shurameti? Se përren me tonë? Nonë, a të ka kalzu që e kena pi ka njo bashkë me Bobën, të na, vasa nejna. Ma po, se kisha qëtë mi shqyra pipin gjolli për një masë, pipin. Për qëtos ma kalzuve veç? E dhe që i këtë përë që harruva. E që i këtë përë? Po, që i këtë përë den të hamra. Fup, e ngëri, fup, den, thamër i ka shku ty me, vetë e ku më po me sytë me. Edhe sënë më më hëkër kush, ty po të kishët, se të kishët edhe pizuri, unë e di, të këptej se je e ëma, e ëma e tungshit, po, që kemi bo? E ti, jo, ti që je? Ma si birë bombe, se pasha zëgëten, veç, hajtë të mbje gjarrohi në herë. Ku shohaj, shohane? Hajtë se e shekur të mbje, flasëm kësme. Halel. Aperreti, aperrehi, ëne. Jalla rrëhëti. Jalla rrëhëti. Aperreti, aperrehi, ëne. Ose s'pi rrëhëm, po... A shkojmë dhe të rrëhëko? Edhe. Edhe. Kom një që peshkë me hongër, dhe trut peshkët janë të mira. Jo me hongër nga me kënoj zborë kënë qurë, po me jetë djolli se djolli dhe me nashku përst. Vallohim, edhe banë më të s'ku më hongër peshkë. Një bime kemë qurë edhe që ke dhe me nashku. Ku, Bob? Dhe me shku ti me dollë me lu me shok. Më daldis, Gjolja. Pa. Mirë o kjo. Valoj, mirë e ki. Trut peshki të dhonë, kom një të velizër që pëbaj kemë mirë. Pa, dhonë, që dhe më bashkë në ko. A quhëm. Quhëm. Quhë, të shqibobit për shkujna me ndo peshkë. Po, o. Ja, ti rri. Halil. E, së mërë më së më shurra? O, Halil. Me shka do me nëzirë peshkë. Qëta shë mërë e një shtogë? Hajtë. Hajtë. Hajde, kjo shimbo me të... Rëpa! Oj, zuj, po më kohë! Më falj, e prumë nga dhe këton. Pe paljaj, që është të prece. Qëre, që është të buhet kjo. Paljshu, bre, se s'din ti. Që astës jetë u ditë kënej. Ka dalë se u lidhë. Bjerë me bo, bjerë shru. A di qka? Moje grepin të shimbobit. Ha, mera këta, zuj. A vazhdojmë? O, vazhdojmë. Hajde. E një goti? O, goti. Jese mirë në unë e janë që të... I shola po dhez. Ha? I shola po dhez. Shola. Du fletë të dëshira. Dhe të pa një ndire. Të bubo e... Për më shlajfit! Më shumë se për më shlajfit! Dhe që ka dalë për në mytë? Ju brezuj më së të cëstë mytë. Po, po, jetë.
Pasha zeut e nerdhen këta me nëzo peshi. Kynë lea morë pare të gjëna. Që e të kratit, që me s'ka po vinë me nëzo peshi. Lea porë pare ty në gjëna, veç duhet i qysh me e kësi. Vetë me i mish ashtë trisë, me i tukë t'i shka me po. Mos po më shuhin se. Kume e të mërë, he? Qëri, qëri. Te shpejt herë sa hura. O marrë t'i shkala për këtë jena, du t'ka gjam një ta. Hajde, Halil. Kam besem të ti. Po balë në zonë a 4-5, si kom zonë. 4, bob, 4, ki zonë. Pse s'po këtë shurë zinë e peshka qenë? Që li vriti di shka? Peshka qenë në zonë? Po, një peshka qenë. Edhe doj e rujt dhe për dimër. Tërë një peshë, tërë një peshë. Piki, piki! Qashtë! Oj, non, stirët ashtu peshki! E që stirët birë? Hajde peshk, hajde kone! Qashtë, po bravo! Piki, piki! Piki, piki! Qërë piki, piki? Pa që shtët thirët të tushi nonës! Që, që? Po, pëse që? Një vritje di shka! Që, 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 Po be, a ti lujti në zonë? Jo, birë, se zbanë se mytër. Ha? Mytër! Po, që, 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 që? Kje për këtër? Për këtër! Këtër, kur zahit? Piki, piki! Qashtu, piki, piki! Piki, piki! Ko fem? Pa te moje me një ven! Ja, bo, po hi me dorë për zonë. O për jo të ushinon se ljau gësh. Piki, piki. Më të më dekoncentrele. Hu? Ja, son vesh. Ja, ja, son, son. Desë son. Hojt, hojt. Aske, son. Gjortën. Gjortën. Gjuje, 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 gjuje. Shre. Piki, piki! Bemi në unë ati morë. Këtë dole, në se po gjuhësh. Po gjuhësh në ujtë, këtë dole. Piki, piki! Ja. Ja. A ma jetë të prëvoj pak e ne? Ho. Ho. Ho, bo. Moje bre, dilëm që atje. Nuj dohet. Qarë. Qatëm. Eh. Qarë. O e zaglavit e grepin. Qe? Qe, qe tu? A pise? O! Hu! Sko? Qau këta? Skroj cilindrike. Ja, s'pas ka peshi këtë. Hëp! Hëp, hëp! Qa që lujti një peshka qenë? O merre! Këta kanal, bo, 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 këta dole. Qeja gripin? O, o, të më shi bobin qaj këta peshka. Hajde, të më shi nëmës, o, që qëtë na që umër këta, Halil! Të më shi bobin t'i kik. Eto zona, eto zona. Ani sa investimin e bojnë. Shkojnë gjuda. A nena, lena. Ut, fajt e marë që to se ndyjnë, ajsem. Ja da penosi. Uah, qërë jau peshkat, uah, qërë jau peshkat. Ani grepin.
Ju po shoh zëutë që toka gjatë mirë, po kanë pos. Ju atësh. Mashallah, no, mashallah, mashallah. Ja, po shoh zëutë në nesillën e nxirra, ky smet për zëutë. Po shoh gjatë pi për rrit, ja pi pik ja. E u halel të rrit nera, e u që ma ke hi e kësillën, ma ke hi e kësillën, pa shas zëtën, a, dhe zjani, pa më kollet. Oh, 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 këtë bunë hëtë dhe minuta. O shë po këthejhen, më në pa më bunë të loshë, ota fër. E ty bëjnë shashtrisë, ata si bëjnë nani herë. Si bëjnë nani herë, aty një bëqëfar. Reska Allah, Ani po të shtire kalëzën vetën. Demek, shkujnë, ushtrujnë. Gjuda. Aj, pasha zëtëm, qësi. Zëtë i dorë bërë zetë. Halil burri me këtë familjen. Që di me jam që una jam mëre, të gjunar. Që pa thunë t'i bërë që pëtë mërë me nja? A me jam që una jam. Ty bërë në kanë haunë. Nëse që am kanë bërë ata mu. Kështë e kështë di me pregatit për e shkënë në ne. Në zelë, bre. Që di bërë me jam që u që t'artë të mërë, se gjunar. Lidhë me aqua dhe grepin. Dhe ta dolin apet, në do në përshë, o në vijë tutë e vë. Qëta për marrë me veti, o i haugë dhe. A i të da që të grepe e marrë, se gjuna. Ja qëj se vallohi gjithë natën si mërë gjumë i të kojtë ata. A kem dyken këgjaj mirë. Pa shazë se gëtim, kem dyken këgjaj farë grepi, këgaj mirë më në këtë. Të s'pjav qo heq. Jo, më që të s'pjav dhe heq. Dalja dhe vetë qërë. Në aktivitetit dhe gjera dalë bajs për. Ja, me gjena pasha zëvëtën se gjatë natën pasha një Allah gjumë misilar. Kojnë. Kojnë. O, këshu që farë grejpi. Po, ku mës mero pishki në to poshë një zë. Ndru mero balena se je pishki. Po, ta shko dhejzë më rëdlovë jam për problemi. Se agregat këta kjo, se agregat dhe to. Se janë këta edhe këta këtë dhe këtë të dujnë. Ka mi bukë, ka mi bukë. Se janë pasha zëvë të zdi qaj bëjti. Ihu! Pasha zëtë e kështë e pasha. Jëhë po betë në të. Jihuhu! Masha zëvëtën, zëvët që po thamë. Kur, masha më cësë, të më ka fry. O, lillosh. Gjithë më ka orëti në të valoj me thonë që pa tutë na. Koko. Ne, pas ka pa u shtriga të arthosin shpi. Ko ka konë shtrigje minja. Të këshim po për të rrujo. Të
tu și nu-mi scatai. Se tot iule. Ce-a mărgisat? Hai, tăi, șcăte! Po. Hai. Eu pașa zăutăm. Po, po, șcă, șcă. Șcăte se... Te n-aș stai kishuqe. Hai. Po, o ne kësi shuqe s-tăm. Qësi, qësi, kisi vet, hai, tăi. Jo, n-aș ta unë e shëkjute. Po, s'kam unë e kësi shuqsh. Po, s'n s'kam kësi shuqe. Hai. Qka tu po mërë me neve? Po, loj, lilosh pa më frynë. Păi pașa să rute ăla mu băl. Haide, hai să se tekeș. Lidoș, mă sunt gât. Pa, hai vrea să grugi oia pe atune. O. Da! O. Pe kushit më në fshisat pe grohin tartosit? O, si, po shtrigat në fshin një shecin. A se ke pon të veli zëra? Ka... Ti, s'pa më lejës, bre. Ti shtrig po dukësh. Ti është? Si ato në të veli zëra. Dikush në kalëshuni, që shpituin asojna? Që shqithuni bre ju asojt pramëtës? Prank. Prank? Prank, bo, prank. Fure. Dikush në kalëshu. Pasha, zotem ka listët... Po mduket e njëfshme që kjo. E ku më lo mduket njëherë një të pëjën e me qëton. Po e kujnohën onë, se të pi gjilo. Po valohi. E kuj? Pijat e zëtë njësë. E se haj? Ma zika më ta bon. Ti që ke mund t'i kokojt që se ka qelë kanonin dhingu. No u shpillë kjene me të një dhe. Këfuri, këfuri! O i ka birë! Lillësh më ljove vetë! Lillësh! Zuj! Zuj! Gaz, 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 dipi gaz! Zuj, ka dalë për në shkil, zuj? Tyt, tyt! Tyt, tyt? O, vullonin, vullonin, moj vullonin! Qa është zuj, këthe ja rrët pak? Dipi tash gaz, gaz! Vuuu! Vuuu! Vuuu, kuder! Bonë ndesh, ja? Halil! Qa kjo e zuj? Ma prigëshe ondrën! Zëtë, zëtë, në shpira, budon! O, shka për ndik, foqja. Bene, fneni, kome dit e kelon për të në gjam. Bobe, ka zë më një prall. Prall, prall, do kohëtim, bobe. Bobe, më një prall. Në qka? Prall. Në qëpa në më në prall e më e për të rëzbëthën, bërse. O, nuk, ne e për më kalzu një prall, edhe pik. Tje të kalzë në unë a jute. Jo, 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 në unë a jute, boba. Kalzëja. Bobe! Zuj! Oj, qërë! Gur, letër, gër, shon! Gur, letër, gër, shon! Kaldëja, zuj! Kaldëja, ola! Po, tu shi nëndës! Që e nënat kaldëzaj! U konë... Një kolë. Jo për një pëllë. Një dhi. Kaldzeja to me dhe? A një kaldzeja te, pro, që këtheu ka boba? Që e tushi bobit? I shkon tushi bobit një... Ko është i shkon gjellë dhe ko qaj? Uj, tushi bobit!
I shkon një dhij me një sy. Edhe aja dhija gjithë dilke natë. Ka dalë që Petra në djohë në zë. Haj gore se nona, nona, që qërëm. O, zëtë, i malë mumë tu, që ashtë në nëmo. Haj, zëtë, haj. Edhe tash, aja dhija dilke natën, kës nuk vlejke, veç i shkojke, edhe ja kapke. Hop! Hunën. Që huna. Kap, ja merke hunë. Edhe, a për du të shë? Shumë po, hop. Në një qenë në me të të kalëgjën e jo tjetër. Në, në një tjetër se bo më këmë tukëtë. Në, në të kalëgjën. I shko një lopë. Po, jo, për që si me lopë, kalëgjëma një livadë me lulla. Livadë me lulla? Po, në. I shko një livadë i madhë me lulla, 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 lulla. E në mes të livodhët një lupë. Po, e ajo lupa që më ka hupë mua, e të kujtohet. Një lupë me një dhamë. Po, një lupë me një dhamë. Në fakt, dy ka posë, po vish një për porra. Me një vesh. A fletë, ja. Fletë, idioli. O, se prek. Ta këqyre, ta fletë. Dhe preku dhe po që qëhëm. Shëqyre që e ndzungë një gjumë i këtë mëtë. Qëmë se. Sa është ura, a thë, për ma shpilën djollin. Ka dalë se të karia, shamija, ojtë. Halel, halel, halel. Ojtë, mojë zëri. Halel. O, zëtë, për e kitë, hëjë, mërë zëtë. Qumë se u ka bove ma quve që t'jollë. E shë, halel, tam lëj t'jollin, t'jollin nënës, tushin nënës vetë, nëna e kokto ëllë, nëna e kokto maniken, nëna e koma të mirin, tushin nënës. Vëj zëvi etë. Zui, këfidu. Se kene shtim për mashinën mrena. Për ta shpeshti. Ja, dhe e ma, natën nuk në rëzik. Pse rëzik natën? Alla, hile, a bojmë, qka bojmë? A shkojmë ullëm të hamarit, që ti, unë e përshkoj për ullën atin që të maj kope. Po, a përdo me specialitet? Madhe, përdo me specialitet dhugën, kështë të tishtë. Ja, la zoj, më se që që se farë vigetash, vibernash, që se farë... Pse? Pasha zëtën. Digo! Ja, vëllohë, ja se lukëthi. Pasha zëtën. Po ti që se dhe fasash, për atin për lukë. Ja, ja. A ti që kësa herë, që te kësë kafe tjeshtë, uj, shqeqer edhe kafe. Edhe ma pak shpenzing me. Po, edhe bleje. Mos ma bërë të fëtëpë, se vëllohë, ice kafe. Ja, ja, ice, faroj si. Pse? Ja, ja, hajt, hajt, dhe hëndë të vizit ma që atë kofë, unë e përshkoj. Vetë më shejle dire, e kena dire në shumë interesant. Aj se di pëse shkova rrët e rotët, po më boni budoll, qaj budolla jenë. Vem se më shku ani, atje, këni, atje. Kitë budoll, të më boni edhe më budoll. Oj, zuj! Hëja! Mi shpak, ma të avdhen. Që ti shno, mo e shno. Pa, a mo qëre, pëllun. Opi dherë! Pëllun! Ullu! Këtë glaca, koka. Përtët. Ke zeza, shtriga. Shtriga të e. Boftë minjër.
Qita për veti. Heq mas qit. Heq. Ty sans ty. Allah i lezoj. Halel. Në do në dishka mund një herë. Qa për tish. Pas as zutën. Në gëndi shka. Qut njeri me ty, a qka as një njeri? Apo në gëndi shka, Halil. Qere, masi qita është adin mundjes. Sabah. Sabah. Masi ta është sabah. Që po thu? Ja. Bravo, Allah. Sabah. E nuk po më rrijët. A të këtëna? Jo. Bë bënë. A mu e kam një ide tjetër. Një ide tjetër. A se... A këtyru më falë. I bë. Në të pijë dhe pa. Ike... Noj. Që të dushiren. Qa po thët atë? Po thët një vulkan. Në vulkan vesh t'i grash tartasit. Që e bëhet vulkan? Një vulkan po thët një do njerës vollë. Qa po thët nëjsem për ty? Vollë t'u kësy do njerës. Pas ka më marrë të ushit. Të shpia, që të po thët. Për ty ja po shumë. Do lulla, nëjse. Për mu po thët të zoja ma e mira. Pelo që të po, asesës ma nguve i din. A luj në një luj? Hajt menja budalës, gruja plak me luluj. Spar rihet, e luj në një luj. A luj në një luj? Hajt zuj. Luj e miron. Hajt e zuj. Ti bosh instruktor. Po. Po, unë e bona aja shufire. Edhe i groj tërtoqit. Ti mi groj tërtoqit, a? Po. Qiton të saglom, ta garantej, unë e me jetë si qiton vesh, a unë rrake po. Pa luj. Bre, qka bërtit që ti prom? Gaz, gaz! Gaz, gaz, jepi gaz, gaz! Kja rëshit për që parë mërë e se... E prek shambozin... Dhe në fund... I morëm në qo... E që qa... Kështë... Në raket! Pa! Bravo! Edhe eske për pora! Eske për pora! Bra! Se e posh një film në të velizër, para se me flejt... E posh i shko një... Po kështë një film, a? Pa... E poshë një bëkërushe. Për, i drake. Qa për kishë? E pëse së më thërëshe? Ti kjetu sharamiti. Për, valla, këna pi qaj, prom. Për, e kush ke atë? Kërkush ti. Për, valloje të më qitë pitimin tim. Ani, hajt, për. Për, e tani, kër e poshë në të velizër, qatë qikën të i grokirit. Aj, nejse, ajo kishë posë kërë. Për, nëshë në tërtaq, ma mirë tërtoqë. Pes, gjosht. Po, me përkullit. Po, gjosht, përkullita. Mashallah. Ja, këni zoj me ndit numrat. Po, të nejt me tushen. Edhe me mu. Me ty, se përsa për ty, më kom dhe rita që kisha mësu. Po, ase, po, e kom po një të veljezer edhe e posh ondër. E thasht, pëse mës me bo gjgo ondër. Shuj, zoj Allah, hile se sëtë saba. Hajt, be. Me kësi meni me falirje. Hajt, lillukëshe jem. No, qështë të sërë, qështë të tjedin, që ta njës. Për që për dimën për të tham? Qa për dhe me bo? Me lua? Për, ose për du me morë atë onë. Qështë një kortën. Të kujna? Tërtoqit. Shkath një njëri. Për. Zoja me lishë në kortë tërtoqit. Për. Me leje. Për. Ja jenë me anë i zuj. Po. Shkë mërë, po që farë, që po të vynë ty? Lesë në kartë e tartoqët. Po qëre, që... Nga, qëre. Veq me në pak meqëm, Halil. Që të gishtin të kuka? Atër në ide. Sam. Të krytë thotë të kite, ki kitë koshtë atë mrena. Po, une punoj taski për gro. Shire ti ku i ka shku me një budalës. Ti punon taski për burra. E bojna me ndrime. Hajde zuj. Ti në mëngjes. Po. Unë në mbromje. Ti ashtë të natër me dollë më dresh një lavë. Ose ti në mbromje, unë mëngjes. Ose e bojna mes ndrim.
shtin me n'gjes deri në ora 12, unë pi 12 vetë deri në 6 në 7, ti tani pi 6 në 7 vetë deri me n'gjes. Po dhe? Din sabah. E me bon asisht me thonë maj burë ty, helbete me të ullë në taski. Unë e si fulli. Ti si flet. Jo. E unë tani me bon mi po, adin. E shë, e marë me pushken. Dur. Po, e tham jara unit, u dha morë. Hesti shë që tha me grunë tem, unë e po ripat këshyri. Dhe e cura. Ju, unë jam zoj. Halel, me nëmër e pak me meqë mo Halel. Unë e punoj taske, adin sa fitim dhe t'inzirëm. Halel. Hajt, Halel, hajt. E ke vendëllës mu pa is me patent shafer të arto që ta. Ju, kësë me. Njëherë shkujna me praktik. Po. Tani, jo, jo me tevëri, me tevëri. Me tevëri njëherë, tani shkojna me praktik. Me tevëri, tani me tevëri praktike. Hajde, cu. E, bismillah. Oh. Që i tu po brez zuj? Vishta, këshurja, po shkun që zuja, a me atë lish në kortën. Hajde, zuj. A po shkun atë që ti kimu pa is me lish në ftyrë? Po. Po. Qa po Po, vallohi. Po, që rapëshe. Ta silën. Pe i kur që t'ja genis me këtyr falë? Gjithë. Po. A kësë me ndu me bo me pagis. Po, ta marrë e në një sub dikun, edhe të bëhet vargi i grave të orë me këtyr falë. Po. Në letë shtetë të këtyri më mirë. Bravo, zuj. Po më pëlqen. Ja genis me Hajt, a po shkujn? A po shkujn? Po, vish ta qatë qëto qëto. Po pse brezuj po gubovësh? Me qëto qëto. Po, hajt. A të qysh, që e filxonin, mrena, unë e pëtës. A ta lo qëto se për... Hajt, le qëto. Pe lo qështu e le ta thonë djeli. Zuj. Hëja. Vëmendje. Vëmendje. Dil ma qështu. Dilma që shtë... Që kënë o tartohë që? O! Po! Bre, shko të thëjshë, shkonkë. O ti budollë në që o tartohë që unë e di. Hej, instruktur... A jam instruktur as jam? Pa! Që në gohen? Gërditën? Ku e kohërën e kalune? A Lilje së më kalion me ordhë. Bërme, a? Po! E qurë, e qurë. Që kënë o pro tartohë që? Tartohë që. Ajo është përkulicë. Përkulicë. Që kjo është shola? Shola. Shola e bicikle. Shola e kolit. Edhe i herë, që kjo është shola e? Kolit. Bravo, një pikë. Minos e ki. Kjo është balloni i? Aeroplanit. Bravo, zuj, ti vesh për para e të hitë. Që të ullesh. Ti. Kush? Ti, a këmi gro, ullë shtu, durët i pozicionën qështu. E qëtu zbana? Uj, zëvaj. Për, pyqje, drejta. Teori merë. Teori, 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 teori. Qëtu i qëtë durët, e komët? Shikim, komët. Qëtë? Jëtë mu i shkomët, mi qitë dyjatë qëtu, adin kështu, edhe i gro të artë, uj, zëvaj. Ta prëvaj. Hajtë bre, zëvaj, prëvaj. O, qashtë, qashtë. Qishtë? Qishtë, ti edhe shaminjë do të melshu pak ma poshtë, qishtë si ninjë, pasha, zëvëtën, apo do t'i kemi të shashtërinë s'ketë thmine ma hollës. Si dhëm pyrë për mdukesh. Në të nërejqë shaminjë. O, mashallah. I që mërë kom të i këtyshe për të qëpër të groni kështë? E qishtë dhëtë? I që kom të është? Sami, e qishtë? Po, si zuj, ata bija dhe kofën, lidhë i flek të punës, edhe këshir me po mjën nga e armja, ka vërët. Hiqë mëra konë të këtyshit. Ti edhe ndra ti. Hiqë, hiqë. Që sa si këllo shëropa dre, ka dalë, se t'ka me e tapuqja. Merë. Mathë, ma. Që princesh. Derë dita me ta mos, tapuqja si kur te... Po, te hyrëshja. Kjo është guma. Që pëshin të ushen të shumë? Rota cunë! Rota cunë! Rumbullak, rumbullak, rumbullak... Klientë, më të budalëm, dhe i se dhënë në kompas. Sa ke pos klientë? Po, më që shuja kompas shumë.
Pro, kjo është rrota. Kjo të them, no. Jo, bre, veç bukura. Të më mirë. Kjo rrota dhe e tjetra unë rrota. Rrota. Kur të kthesh balonin qështu, për knej, dy rrotat kthejen kështu dhe kuptohet që ti po shkon në djathë. Majtës. Majtë. Dhe dyjat kthejen. Kur të kthesh anena, dhjetë që po shkon në qmajtë, anej. Po, majtës. Majtas, majtas. Edhe majtas, në dy anë majtas. Djaftas, djaftas. Ase, e pse për shembol, nuk e kam bo njona gumë, njona rrëtë, po, me shku dhe, anej, po? Njona rrëtë me shku knej. Se shkyhet artoqi. Vesh kur të shesht, që shështojit drejt, vesh kur shkyhet. Edhe prishet artoqi, zuj. E unë smoj do me thonë që është mjabla. Ja, smunë, që është të harrua, la, kur hec. Së ndohë dhe i gjithë. Pro, e zhrypta. A nëzhet në i herë që kjo? Së nëzhet, kur? Për shembul me që të flekët mi bon dreza. Po mund është i që të flekët edhe të bonin fitila, fitila. E të bre kuder, dil knej. Knej! Ta sfjegaj tash e turin e punës të artosit. Zui, naus. Që t'ja gurin, që t'ja gurin? Guri, o. O, senol. Shka me rën i thull. Kusho senoli? Një shak i shkollë në spillore. A, thash, këshe futbol. O, ma zama keqë. Hajde. Bire tullën ma shpejt. Këshyre blu. Shru. Zuj, që këmë minjoci? Mi? Minjoci. Do me thonë, qështu e shtynë... Në jetë që kënejna, kaka. Qështu e kinë të parem? Për edhe njëherë. Qëta e shtynë, e këthen që kënej, hinë të arto që në të parem. Hajt! Qynë, e këthen. Nërësh! Tash e kinë të parem. Në parem. Qështu e kinë dyten. Qështu... Ja, e kinë dyten. Po që fanë lere le, curë. Qështu e kinë dyten. Qështu e kinë dyten? Qashtu e kinë dyten? Qashtu e kinë dyten? Rotat e mroma. Rotat e mroma. Nuk kthehen asë në shmajt, asë në shmajt. Po, kthehet njona në shmajt, njona në shmajt. Qka tu ka dhe i këbre zoj, veç mrapsht. Rotat e mroma nuk kthehen. Shkujnë, veç drejt. Rotat e mroma nuk kthehen. Shkujnë, veç drejt. Edhe i herë. Rotat e mroma... Po. Kthehen, shkojnë majtas edhe djathas. Po, që ashtu, edhe plus, kur t'jep shka zëpër, tropi mromë të quhet për pjetë. Po, kur shkojsh drejt për mas, shkan tropi mromë për mas. Bravo, zuj, bravo, zuj, hypë në tartas. Prita është pak, që tu e ki brovën që e lezë. Kap e lezë. Brova dirës. Po, e dirës, haj, më zëma kje. Hej. Yes, bye-bye. Ma shpejt, ma fort. Grazie! Bravo, zëmëj! Pip të tash! Ose, bismilla! Pip të tash! Pa! E arrot! E ki mirë! Pa! Rruj e pak, shti jo! Graj, graj! Aaaa! Graj! Moja rrëta nej! Zdrëp, zërë! Për nale! Qa ki zuj? U mësova. Në hamam të hyrës dhe të mendojnë e për rrug. Vish la kortën. Për dhumë për ma banë! Shkeka e dheu! Ma, zëj! Frio, të që për mërë nërë! Që? Frio, që për mërë nërë! Po lijesh, që? Që? Disë në akortën! Ka dalë, që është njerë, dhëtë me dollë edhe vëzitjen me kryjë komplet. Tash, të vëri praktike. Të vëri praktike, tash. Për edhe që pak se. Nërë, tash, të këthena që të përkulit.
pas na pas, këfacilen ngrejt. Hamome në këcita. Pa dhe, të trullani, jo, trullani. Kam lërë, sa. Lërë. Hajde. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Zuj. Qa shtë dohet? Se s'pi morru me të ushtru edhe taski me punu. Pu? A që ka me rato atja që s'këtë taskit? Taskit, a? Bile edhe në shtaj zojnë anë e i mishteri. A ti grohi ëne? Po, ti kemi groh. Lëm, Halide. Po, po. Bedja rrug e shpejt. Ku është? Mrena. Ku? Mrena. Po, venin e dupër. Mrena. Mrena. Po. Bedja rrug e shpejt. Jo, po. S'kam që përdo gru jone. A shpe që zhërë ti kudra me guri. Taske, tu shti nonës. Po, a mo, dhët me ta shkru vesh për grata shty, hej! Po. Hajde bire, ko. Bire, bire. Ti ta tje përpora. Do të me shkru spranujna groa, po. Po, qashtu, vesh burra, sa ma shumë burra. Hej, em një Allahajt, po e hupt. Po, që, po që shto, që të, që shto. Ka dalë që për përgjën. Që shto, të. A, dhe shpar firë me u kje, furt. Që, lëshu ma pusht, pak. O, lëshu ma pusht. Ho, që shto. Lidhe ta s'dikon, të mojsh. Bravo, zuj. Supero. A i frive mje. A pa delim për kolit? Pa. A ma dhej e startalqin? Pa. Haq. E dhej her. A mirë. Njëtë da. A pjeshet që shekun bas, për. Që shka i bona dure? E dhe unë e kam. Ole! Dite e mirë ku ka sot, be. Ku a mërë të vëtoqe? Sko ka në këtu? Bobe? Non? Ja se në të biljuka. Ko janë ma dhu. Kumë gjithë se. Ndole ka zidhë ka janë. Në unë avesh ka shku të gruja shurëmis në t'i kofte. Boba ka dorë në shejher. Sdi ka janë. Shnash. Pi presi.
Că unde ce două api pres. Priro. Ceaștă! Catag, lui compt. Grahe, zhe, grahe! Ta ka pru zhe, ti? A, mirë! A, më knoqe! A, po, që gjelëzekja ajo. Pa bre? Ajo, shkika. Si e pgaz? A, ne. A, dhe ma knej. Qa? Ka dalë qur. Qa ne e kimu këtë? A ne e, ja? A këni? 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 Ka dal një herë? Herë, herë. Hajt, hajt! Hajt, hajt! Grahe, grahe! A, zot! Oj, zoj, se ti veç, ti zoj e kumë për me jetu. Grahe, zoj, grahe! Shkuse, u mi të ty i libra për a barë si janë kërku. Në do dhe në gjode, për jasë. Në gjode ku. Nona të gruja shërë mjetit nuk rëndu së hakë. Boba i në shërë ka shku, pa i hu pëti në shërë. Nësë janë të cikë këri shërë që të u bërë, janë në u shkanë të kja. Së full me kërru në kina. Ja shura meti, gjitha këta dërmën ka bo. Ja ku ja shura met, e pa blok. Së po shijet jashtë për kush, ato në onë pin kafe jashtë me grunë shura metit. Në shatë qenë është aja bab dhe, s'ka ka një mrena për ja. Hajde në onë në shumë këtu për popa ku shkoj se. Yes, go, Kujo. Edhe që të pulla vohë të bëjnë këj shi. Kam ju thonë nërës mi u prej këtë vërën. Se në këj shi po dilë në pëvojnë. Ja dule, unë dule dhe një gjatë dhe thash. Nësë për shumë nësë përje babat. Ja dhe në i delë gjatë dhe këtë babat vjenë. Sko ku me shku që të parja është. Kamu kata roh mereka itu. Oh.
ka bo ter. Zui! Uaj, zui! Zui! Oh. Mo ka prish tarto, qi! Qem shtemur? Oh. Oh, zët! Zui! Zui! A Julia? Oh, Halil. O, oh, pas këna, qka gjume? Qish me gjume, e smut? O, oh, o, oh, Halil, durt. O, oh, o, oh, qka na bonin dit, su e dit? O, oh, që milicia për vinë, me ambulantë. O, oh. Oh, e për shka? Na është asë tina kojte, në unë në rëtulluave. Qumër? O, oh. Oh, si po të afojë të unë. Po, e po e që ke një bubretë në rrugë. Qysh? Një bubretë ke. O, oh. E, nuk dishta me shkelë. Ja lëshova rrugën i dhash për parësi. O, pasha. O, pasha. O, Halil, mës ma. O, dora, mës ma. O, Halil. Zoe. O, s'po mëj mu qu. Këtë pas ka qenë të mundi unë. Halil, me vjen mirë që jemi njoftuar. Lam të mirë. Lam të mirë. O, si jam të një mjekë, ven. O, ma kam shilaj, doktor Budolla dhe gojen. O, e ka ditë dhe doktore që. Na me... Zma me thurë ti. Ma lahunën për me marë frinë. O, me konsejt kësha më shilë, kre. Ku, atë mjekë, na. Janë sanak, të kësha shti. Për të kësha për cilë, për atë gjebre. Që, o, rrugën. O, si jam të një shpinën. O, Koku më këna me tra, nuk tushin e bombit. Po edhe unë e u bona me mend bëdallës. A jepet gruze, leja. Pasha zutën, krejtë më qëtu grotë që pi morën së të leje. Krejtë jam të i pru qëtu aksidente. Aksidente? Po, u ka mirë unë e vestu me të e përta që me të dilë, se i qafën. Po, valla, isha më su më i letë. Pa, që shja, edhe isha shku u vestu, se isha shku edhe une. Oh. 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 Jam su mi po të artoqen. Sarë të vi. Oh. Oh. A shumë shkollë, bre. Kada, kada, një mam pak. Ma së më shtë i kunder. Oh. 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 Halil, edhe sa shkolli oh. Kam. Oh, s'kimo. Se s'pësha. He, qas njo, se kimo. Oh, Halil. Dhe dora, Halil. Oh. Halil, edhe sa shkoll. Oh, edhe di. Bobe? Shkoll bo kështu? Oh. Ka dole, ka dole. Hajde non. Oh, le bre dhin tomu se thirë heq. Shkoll bo më kështu? Oh. Ka dole, non, up, ka dole. Oh. Shka keni ma kështë shumë po? Oh. Ka dole, po bishë. Ka dole. Oh, dora. Shka u po ma kështë shumë keni? Qire, kudrës gishti kuj ka dole. Veq një gishti ka pështu, qire? Oh, po, doktori tha veq që kë ka pështu. Po, pse bashkë që kënëse? Oh, doktori tha. Shka një bo kështu si robot, a bre? Mm. Ma ka më shilë gujen. O, ishko mirë me ta më shilë. Halo, mo, mo, më s'ja qilë, më s'ja qilë, se se ko. Mo, o, birë. Ti përbin guhen të qurë. A për dhe më shka? Mora frimë.
A më në frim? O, Bob, shkaj më kështë si robot? O, Bob, u që u asën, Saba. Jo kështë e këtë budalitës, veç po du me morë leje. Po, valoj. Me morë lishtë në kartën. Po, lishtë në kartën të të qita? E një me, a e morë a lejen. Po, qështë se ke morë, që ta shën e himra në të e flen. Ha, du shi Bobit, hajtë le. Apo, foj. Që shkaj në? Kadore, hop. Kaldoj, djoli, tan, po, që e nona, ke. Nona, më hongi ishtin, kështu i grotë tërtoqet, kena hybë që të, kena jena njësë për me dollë jashtë, me shku mi grotë tërtoqet me mollit në kortën. Tu? Po, edhe? Në to mirë, mirë heqa, pa e po ketëm këqërshin, gruja rëmëdonet, gruja shërëmetit, po, ketë, edhe. Shkutëm në te poshtë, të vëzit e të vëzit, të igro kiret, jo tërtoqet, mdull një bubrec për pora. A shkira? Jo, se më dhem t'ja lëshuva rrugën edhe gjendja. Qyshë për baba shtu, për një sam par men për babja jo për në në sërtoqin. Me as një par men, se të kësha pas vës një par men, se kësha e pëzuj. Ha. Urime patent shoferi. A që kështa? Po, merre. E ku në fotografia e? Që të këna me ta qitë patën tonë, po njëherë jemi zavuja. Okej. Ta, që është shto? Urime liqë në kartë, atë të toqit njënë. Falendirit. E të është, tërtoqi në kanë qua në reqa? Po. Në me ku kanë qua? Tu shko të shërëmeti? Edhe thuj, letë mërë tartosin, letë shkën letë nëjtë. O, prejtë prejtë, o, tuk shinon s'kena hyp me një aftën blond, o, ki drita drita i shkon. O, ku ketë? Tu spitali. Në shkërët, ma. A, në spitali banë në gjështua? Po. Ku shkërë baj mjek? Edhe, që e nonën, po, atë ishin kon dëm mjek, dëm njike, ki këqërë të njike. Se nuk em harrungën e... Nuk kanë harru që i ke këshyrti ato qikat, o, o, qenë! No. Ta marrë leje në venë. A, jo. Marrë vetë me të një këta. Qukë, gjoli, jam shkët e shërëmeti, le të merë tartasim. Haj, ku pra juve që një bon, si robota më kanë. Hajt, hec, më së më shërëllëm bëgë të dhoti. Qysh? Hec, bre! Shko! O, ma vetu shi nënës. Ma. O, nërë tani më i bakë. Hajt! Hinë mrena. Qushi nënës, mos hara. Mos hara, tërtoqin me prëmë shpese, a petë ka me dojnë me bo të vëri praktike. Që ka bëta që tushi në? Po. O, zëtë. Hinë mrena, o dhëmë pyrë. Hinë mrena të nëllë, kje frimë krejtë të nëllë. Hinë mrena. Hinë. Ja, me të brinë zionë e marova. Kukë të zotë i marova.